Mirëmëngjes dashur teleshikues, dritare televizion. Jemi si çdo mëngjes me mua Armal Peçin për të bërë një përmbledhje fakt lajmeve që janë zhvilluar. Në fakt gjatë ditës djeshme ka pasur një seancë plenare e cila është shoqëruar me debate të forta. Seanca ka zgjatur deri në orët e vona të pasdites, por ajo që vuri re ishte tensioni i madh dhe akuzat që plasën më pas ndërmjet kampit opozitar. Kampit opozitar ndërmjet Partisë Demokratike, konkretisht gjatë fjallës par, që pati kryetari Partisë Demokratike, Zoti Luzim Basha, pati një atakim dhe një përplasje me ish sekretarin e përgjithshëm, ish numrin 2 të Partisë Demokratike, Zoti Gazmend Bardhi. Në fakt, kjo përplasje, kjo intensitet përplasje që ndodhi brenda kësaj partie, në fakt, ka kohë që zgjat, ka kohë që vazhdohet, ka kohë që do duke qenë se lufta brenda Partisë Demokratike jo vetëm ka një farë kozjatje, por me sa duket ka dhe një paqartësi politike. Akuzat që ishin dije, ishin akuzat forta, ku flitej për kulla, flitej për garazhe, flitej për prona që brenda opozitës janë marrë, apo akuzat forta cilat kishin bënin me pjesën që pse grupi i Berishës, apo dhe grupi që mbështet Berishën i Bardhin, ndër të tjera dashur teleshikues, kishte zgjedhur që mos ta përmende asnjëherë kullën 64 kaçe e cila do bëhet në qendër Tiranës. Më pas, nëse ne do të vazhdojmë, dhe jo vetëm do të vazhdojmë, por në tër diskursin politik, në anën tjetër, Zoti Basha, kryetari i Partisë Demokratike, i tha, nëse keni guxim, hajde votojmë vettingun politik. Hajde, hedhim hapat konkret mbi këtë, mbi vettingun politik dhe më pas do dalin se kush është i pëlqyer dhe kush jo, kush e kalon procesin politik dhe kush jo. Kjo janë gjatë ditës djeshme ishin deklaratat e forta që pati brenda Partisë Demokratike. Po sikur mos mjafton dhe kjo një fal, akuzash vazhduan dhe jashtë sallës parlamentit. Zoti Basha ndër tjera vazhdoi dhe i quajti pengjet kullave, gjithashtu Gaz Bardhi ndër tjera tha un kam video dhe filmime se çfarë ka ndodhur në parkingun e një kur është takuar kryetari i Partisë Demokratike Zoti Basha me një prej tash quajturve që këta që Zoti Basha tha që i quajnë oligark, kam video dhe disponoj video kur Zoti Basha e kërkon falje. Në fakt kjo do duhet në fakt sepse shpesh parlamenti gjenë dhe si një vend ku shpesh rrthuhen akuzat pa baza dhe kujtohet se i mbron ligji, mund të flasin çfarë të duan. Por kjo tashmë do duhet në fakt ketë një rregullim ligjor, do duhet ketë vetëm jo vetëm një rregullim ligjor, por do duhet ketë një rregullim ligjor të detajuar që dhe liria fjalën mos të përdoret me qëllime dashakese dhe me qëllime për interesa personal dhe pragmatist. Më pas dhe jo vetëm më pas dashur teleshikues, ajo që ndodhi gjatë gjithë procesit kohor në fakt mediatik, ishin akuzat forta ndërmjet grupit Partisë Demokratike dhe grupit të i cili mbështet në anën tjetër Zotin Berisha. Gjatë ditës djeshme ndodhi dhe incident i cili nuk u mundësua të pasqyrohej mediatikisht, por u pasqyrua në çdo portal, Flamu Noka, një nga njerëzit më të besuar të Sali Berishës, mendonte se operatori po filmonte telefonin e Berishës dhe goditi me telefon operatorin. Më pas dolën foto që Flamu Noka i kërkon dhe falje dhe bëri dhe vetë një status publik, por ndërkohë Lindita Nikola i të rehoj që i vëmendje. Në fakt do duhet të shohim se çfarë do ndodhë dhe si do të vazhdojë gjithë kjo sak për plasesh brenda Partisë Demokratike, se çfarë do ndodhë midis sulmeve brenda Partisë Demokratike dhe si do të vazhdoj dhe kush do të triumfoj midis këtyre përballjeve. Në anën tjetër, dashur teleshikues, gjatë ditës djeshme ne kemi pasur dhe kemi mundësuar të kjo gjatë gjithë ditës të ndiqni parlamentin debatit që ka ndodhur në sallën e parlamentit dhe sepse duhet të ishte një diskutim për Kosovën, u kthye në një diskutim për kullat, çka do të thotë që është shpeshherë parlamenti shqiptar nuk i di ku i ka prioritetet e veta dhe shpeshherë ne nuk arrim dot ka përcim inatet personale për të menduar dhe për të vepruar në interesa kombëtare.
gjatë ditës të djeshme ndashur të leshikues, ne u munduam për cilin të kju dhe jo vetëm për cilin të kju, por gjithashtu dhe Zoti Hila. Në komendin e ditës dhe shmar konkretisht me këtë situatë, konkretisht me situatën e gaz bardi dhe duke i dhënë këshilla politike, Zotit Lulzim Basha, të, se si duhet a i të vazhdoj dhe se si duhet të orientoj politikën e vetë dhe jo vetëm politikën e vetë, por gjithë pjesën e sulmeve apo gjithë strategjinë e tij politike. Më pas kemi pasur në emisionin Shqip nga Rudina Xhunga, histori jete, historinë e sipërmarrjes se si në Amerikë u bë sipërmarrje shkrimtare dhe ju këto histori jete mund t'i dëgjoni dhe mund t'i klikoni në dritare televizion. Shpesher, nëse keni diçka për të thënë, ju mund të shkuani në dritare televizion dhe aty ju mund dani historinë tuaj tjetës. Mund dani historinë tuaj tjetës nëse keni diçka të vlefshme për të thënë, mund të ndani historinë tuaj tjetës kur ju mundet të keni një histori që frymëzon të tjerët dhe mund të keni një histori që tregon për gjithë sakrificat dhe rrugtimin tuaj, një histori model ku tregon suksesin tuaj në jetë. Duke ju rikujtuar që shpeshherë të shkruani në këtë në dritare televizion dhe më pas stafi dritare televizion do t'ju përgjigjet. Gjithashtu dashur teleshikues, do doja ndaloja pak në portalin dritare.net. Në portalin dritare.net për t'ju lexuar lajmet më të fundit. Ministra gjermane nga Tirana, Bashkimi Evropian të baj premtimin për antarësimin e Ballkanit Perëndimor. Këtë të premte, 24 delegacione nga vendet antare të procesit Berlini do të mblidhen në Tiran në takimin e ministrave të jashëm kuadrit procesit Berlini që do të mbahet me 16 tetor. Pak para takimin, ministra e jashme Gjermane, Annalena Baerbock, ka bërë thirrje që Bashkimi Evropian të baj premtimet që kanë bërë lidhur me antarësimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Sa ka shtoj se tensionet mes Kosovës dhe Serbisë vënë në rrezik procesin e Berlinit. Në mënyrë që antarësimi në BE të jetë i suksesshëm, të gjithë duhet të përveshin mangët së bashku. BE-ja duhet mbaj fjalën e saj për premtimet e bëra dhe vendet e Ballkanit Perëndimor duhet nisin reformat e nevojshme. Tensionet mes Kosovës dhe Serbisë vënë në rrezik procesin e Berlinit, tha ministri ndër të tjera. Gjithashtu dashur të leshikues, gjatë ditës djeshme në fakt ka marrë vëmendje kryesore një ngjarje tragjike e 3-vjeçarit që humbi jetën pas mjekimit të gabuar. Gjithashtu prokuroria ka nisur hetime dhe janë sekuestruar kartelat mjekësore. Gjithashtu jetoni në pallat të vjetër si të aplikoni për vendosjen e ashensorit apo rehabilitimin e fasadave pranë Bashkisë Tiranë. Procesi i Berlinit mblidhen sot në Tiranë ministrat e jashëm nga 24 vende antare. Gjithashtu 3 vjeçari kishte probleme me zemrën, babai kundërpërgjigjet mjekut. Në anën tjetër kemi Linda Rama dhe Edi Rama në pritjen organizuar nga mbreti i Spanjës. Kryeministri Edi Rama ka marrë pjesë në mbrëmjen e djeshme në pritjen organizuar nga mbreti i Spanjës Felipe i 6 për liderat e komunitetit politik evropian. Në kuadrë të samitit, kryeministri Rama ndodhe në Spanjë dhe sa ka ndarë pamjen nga mbrëmja organizuar. Në pamjen e publikuar në Facebook, kryeministri shihet i shoqëruar nga bashkëshortja e tij Linda Rama, ndërsa të dy së bashku janë takuar dhe biseduar me liderat e evropian. Mirëmëngjes me momentet e miseardhjes në pritjen e mbrëmshme të mbretit të Spanjës Felipe i 6, për liderat e komunitetit politik evropian, ju uroj një ditë të mbarë, shkruan Rama në rrjetin e ti Facebook. Euro shënon së rishrani, çfarë po ndodh me monedat e tjera. Gjithashtu dashur të leshikues, duhet ju lexoj editorialit, keni editorial nga Zoti Hila, Rama ju dha Amerikanve atë që donin, keni opinione nga Mero Baze, seansa për veriun e Kosovës, sheri për kullat e veriorve në Tiran, penjët kullave dhe vetingun politik nga Uner Malpeqi. Gjithashtu mund keni dhe shkrimet tjera, të cilat janë nga njerës cilët jo vetëm
kanë një background politik apo një opinion politik. Ndër të tjera dashur teleshikues, mund të vizituat e këtyre 24 orëve nga Tirana në Chicago, si adolat bëm si përmarrës aktivist dhe shkrimtar, mori mjekim të gabua, ndroni e 3 vjeçari dhe horoskopi datës 6 tetor 2023 nga Kristinas. Këto janë lajmet që janë duke u pasiruar gjatë ditës sot me dashur teleshikues, duke ju rikujtuar bëni subscribe në Dritare Televizion nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.